Ndërkohë që po dëgjoni live programin e drejt për drejt Kënga Juaj, do të flasim për këngëtarin me famë botërore Rihanna, e cila duket se është gati për pranverën. Ajo ka ndarë së fundmi disa pamje me ndjekësi ku tregon format bombastike me bikini. 33 vjeçarja në fakt ka promovuar koleksionin e ri të rrobave të banjës së markës së saj Savage Fenty. Bikini që ajo ka zgjedhur kësaj radhe janë me shumë lule, duke treguar kështu se ditët e ngrohta po vijnë së bashku me pranverën. Pra duket se pozat e Rihanës i kanë lënë pa fjalë ndjekësit e shumë, të cilët kanë komentuar vetëm me emoji të ndryshëm. Edhe pse ka kohë që është larguar nga tregu muzikor, ajo vijon që të qëndroj pranë fansave të saj. Rihanna vijon suksesshëm në biznesin e saj, cili duket se i sjell shumë fitime me kalimin e kohës.